Përshëndetje të nderuar shikues, ju uroj mirëseardhje në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Përkujtohen në 20 vjetorin e ndarjes nga jeta dëshmorët e Atdheut, ish efektivët e policisë së shtetit, Sali Shehu, Altin Dauti dhe Zaçe Biraçi, u përkujtuan sot në një ceremoni omazh organizuar nga policia e shtetit dhe pushteti vendor. Mbi 362 gjoba janë vendosur nga policia rrugore për gjatë javës si lampas për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Një ndër akset i cili po merret dhe vëmendje për shkak të qarkullimit të rënduar është ai kardik Delvin, ku janë gjobitur më shumë se 50 drejtues mjetesh. Shtëpi të braktisura dhe rrugë të boshatisura, kjo është panorama që të ofron sot fshati Umelic në Gjirokastër. Dikur një fshat me 100 banor dhe me profil bujësor, sot huan mungesën e brezit të ri. Banorët e lidhin këtë braktisje me papunësin. 44-vjeçaria Buqemuka është certifikuar zyrtarisht e para mjeshtre artizanati nga dhoma kombëtare Zejtaris me motivacionin përçimin e traditës artizanatit tek brezat e rinj dhe për kontributin e saj 15-vjeçar në këtë sektor. Ju njohim tani më gjerësisht, përkujtohen në 20 vjetorin e ndarjes nga jeta dëshmorët e Atdheut, ish efektivët e policisë së shtetit, Sali Shehu, Altin Dauti dhe Zaçe Biraçi, u përkujtuan sot në një ceremoni omazhi organizuar nga policia e shtetit dhe pushteti vendor. Policia e shtetit në bashkëpunime pushtetin lokal e vendor dhe familjar të dëshmorëve kanë përkujtuar sot 20 vjetorin e rënjes në krye të detyrës të ish-punonjësve të policisë së shtetit, Sali Shehu, Altin Dauti dhe Zaçe Biraçi. Në shenjë mirënjohje edhe nderim të tyre, janë bërë homazhe në varrezat e dëshmorëve, ku prehen sot këta tre dëshmorë të Atdheut. Sot në Gjirokastër ne kishim dy aktivitete në dy ambiente të ndryshme. Spari ne nderuam heronjtë e popullit, Qeçis Topulli, Muzafer Asjeri, dhe Bule dhe Persefone Kokvima. Këtu në varezat e dëshmorve, ne jemi duke nderuar tre dëshmor të Atdheut, tre punonjës të policisë të cilët dhanë jetën e tyre në mbrojtje të ligjit, në mbrojtje të shtetit, në mbrojtje të pronës publike të qytetarve. Gjirokastra e ka në ADN-në e vetë edukimin ligjor, e ka në ADN-në e vetë mbrojtjen e jetës e qytetarve, e ka në ADN-në e vetë paqen dhe harmonin dhe bashkjetesën midis të gjithë njerëzve. Është detyrimi i një matë që të përulemi me nderim ndaj atyre që sakrifikuan gjën më të shtrenjtë në jetën e tyre në mbrojtje të lirisë, në mbrojtje të jetës, në mbrojtje të pronës shtetërore. Sigurisht është detyrimi im që këtë vepër të tyre ta përcjellim nga brezi në brez si një amanet të madh, një amanet për bërjen e shtetit shqiptar, një amanet për ndërtimin dhe ecjen e shoqërisë shqiptare drejt Bashkimit Evropian. Edhe njëherë dua të uroj të gjithë forcat e rendit, drejtorin e policisë për punën e tyre vetmëhuese që bëjnë në qarkun e Gjirokastrës, për të pasur një rend siguri, për të pasur një ambient sa më të qetë, sa më promovues për punën, ekonominë dhe zhvillimin e jetës. Edhe njëherë nderim dhe mirënjohje të përjetshme heronjve të vendit tonë, heronjve të Gjirokastrës, dëshmorëve të Atdheut, punonjësve të policisë. Jemi këtu në varrezat e dëshmorëve për të nderuar dhe për të kujtuar edhe një herë 20 vjetorin e rënjes në krye detyrë të tre dëshmorëve të policisë Gjirokastër. Është një ditë e veçantë, duke qenë se në këtë ditë kujtojmë gjithë sakrificat që punojësit e policisë kanë dhënë dhe japin për të siguruar rendin, qetësinë publike dhe sigurinë e jetën e qytetarëve. Mbi 362 gjoba janë vendosur nga policia rrugore për gjatë javës që lan pas për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Një ndër akset i cili po merr edhe vëmendje është ai kardiq Delvin, ku janë gjobitur më shumë se 50 drejtues mjetesh.
Lodhemi në aksin Kardiq Delvin, i cili që prej japjes duket që ka edhe një qarkullim të rënduar. Për këtë arsye janë të aktivizuar edhe efektivët e policisë rrugore, ku mendohet se përgjatë këtij aksi, përgjatë gjithë sezonit veror, do të ketë një patrullim nga task forca e Tiranës. Aktualisht, sipas të dhënave edhe nga drejtoria rajonale qarkullimit rrugor, përgjatë kësaj jave është shënuar një numër i lartë i masave administrative të vendosura për gjithë qarkun e Gjirokastrës në akset kombëtare, ku janë 362 të tilla, ndërsa numrin më të lartë për sa i përket gjobave të vendosura nga rrugorët janë ato për parakalime të gabuara, ku janë vendosur 182 të tilla. Ndërkaq, me sy të lirë ajo çka shikojmë në këtë aks, vjet re që nuk zbatohet fakti i vendosjes së një limiti për sa i përket shpejtësisë së normave, ku është 80, por sigurisht abuzime ka. Në informacionin e përjapshëm të bluve të rrugore zbet me dije se një tjetër shkelje rregullave të qarkullimit rrugor është ajo e mosvendosjes së ripit të sigurimit, ku përgjatë javës së fundit janë xhobitur 55 drejtues. Policia rrugore bën me dije se 63 masa janë vendosur për ndalim parkimit të gabuar, ndërsa 3 leje drejtimi janë hequr për përdorim të alkoolit gjatë guidimit. Blut bëjnë apel për respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor në akset kombëtare të qarkut. Këshilla për drejtuesit automjeteve vin jo vetëm nga ekspertë rrugës, por edhe mjek Bledarçela, shefi urgjences së Spitalit të Gjirokastrës, nisur edhe nga eksperjenca e çdo vere kur aksidentet shtohen, bën apel për zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Ardhja e sezonit të verës për fat të keq sjellë edhe rritje të numrit të aksidenteve automobilistik, kjo për shkak të shtimit të lëvizjeve gjatë kësaj periudhe. Pikërisht për këtë arsye, apelet për zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor vijnë edhe nga bluzat e bardha. Shefi urgjencës së Spitalit Rajonal Omerishani Bledarçela, nisur edhe nga përvoja e së shkuarës, këshillon drejtuesit e automjeteve të jenë të vëmendshëm, kryesisht në rrugën e re Kardiq Delvin. Shtina verës, bashkë me të mirat e saj, në gjithë një në urgjensë ka pasur një rritje të aksidenteve, ka pasur nga më të ndryshmet, po është një kohë që duhet të regojmë kujdes, kryesisht janë dhe një stin që dalin dhe familje bashkë, në që nuk është njerin makinë, janë shumë njerës dhe makinë, trafiku shumë erë është i rënduar, në është kuptuat pjesa me madhe qytetarve, në thërë një zbatojnë regula dhe cim kujdes, po ka një pjesë që kryojnë probleme në rrugë, dhe ja i duhet thoshë që ona është që kujdesi që duhet të dalim çdo ditë, domethënë në rrugë. Vërtet ta shijojmë si në verës, po duhet kemi edhe kujdes në rrugë, pasi për shkakun nëse është në radhë të parë të jetës qytetarit dhe nëse një njerëz për shkakun shikon një moment një aksident, domo efektet që jep aksidenti, duhet ta mirëte më me kujdes atë moment që merr makinën e ndele, mënyrën se si zbaton rregullat e trafikut, pasi shumë herë domethënë jemi çik të shkujdesur, po shumë njerëz që kanë parë pasojat e aksidenteve pas e kanë reflektuar goxha dhe kanë parë domodin që makina përveç të mirave që ka dhe rrezike, kështu që gjithnjë domodin duhet jemi të kujdesshëm që kur dalim, kur ecim diku, të mendojmë gjithnjë sigurinë, domodin që të dalim, të mbarojmë punën, të kemi ato kënaqësitë tona që jep drejtimi automjeteve, po ama të vemi në shtëpi domodin të qetë dhe të shëndetshëm, domodin duhet një kujdes i veçantë në këtë stin. Qoftë domodin dhe nga qytetarët e thjeshtë që mos ta mbigarkojmë rrugën ose të mos futemi me rrisje në rrugë. Se pasojat e aksidenteve janë shumë të rënda. Në mi gabim i vogël, sill pasoja shumë të mëdha. Po kështu me hapjen e tunelit dhe bërjes rrugës së Sarandës, që për rrethin tonë është gjithë shumë e mirë, gjithë shumë e mirë dhe një kënaqësi, që na hipet që të vemi në kohë të mirë në Sarandë me një kohë të shkurtër dhe me një rrugë të mirë, po gjithnjë me sa kemi pa rrugë të reja, sidomos dhe kjo që është rrugë malore, është tunel, gjithë janë shoqëruar me një numër aksidente, kështu që u bë një thirrje edhe qytetarëve Gjirokastrës, të cilët domethënë këtë rrugë do ta përdorim, se është një mundësi shumë e mirë për neve, të kenë shumë kujdes. Domethënë gjithë neve sa është hapur një rrugë e re, është bërë një rrugë e re, gjithë kemi pasur rritje të aksidenteve. Kështu që është mirë që të zbatojmë rregullat e trafikut rrugor dhe të jemi shumë të kujdesshëm. Të mbarojmë punën tonë, të kemi ato kënaqësi vetë në Sarand, qoftë për punë, qoftë për pushime. Po gjithnjë domun duhet kemi shumë kujdes, është një rrugë malore, një rrugë që ka rrisje. Të zbatojmë shpejtësinë, do ato të jemi të kujdesshëm, të mos jemi agresiv në rrugë, domethënë që mos dëmtojmë veten ose të mos dëmtojmë të tjerët.
Shtëpi të braktisura dhe rrugë të boshatisura. Kjo është panorama që të ofron sot fshati Humelicë në Gjirokastër. Dikur një fshat me 100 banor dhe me profil bujqësor, sot vuan mungesën e brezit të ri. Banorët e lidhin këtë braktisje me papunësi. Emigracioni apo lëvizja demografike është një fenomen prezent në vendin ton që prej viteve 90 e kjo është me evidente në zonat rurale apo qytetet e vogla. Me kamerën ton sot kemi qënë në fshatin Humelicë ku edhe këtu ndonë se vetëm 13 km larë nga Gjirokastra. Situata është e njëjtë. Shtëpi të braktisura, rrugë të boshatisura, apo më keq, mungesa e brezit të ri, ishin ato që hasëm që në momentin e parë. Shkak për këtë largim të popullsis, si që tregojnë, ata pak banor që hasëm, ngelet pa punësia. Shumir, ku je shëri, ndash për fshate, ndash për njerës, ndash për shdoje. Ja, vjen të një në gjëhti, ja kërin një muaj, dy muaj, dhe ikën brapë. Kur edhim neve këtu, që fshate pa përshu, për që lakë, që këtu, që pa përshu fare. Ja në leve për taj fëruam, se neve kemë fëruam fshati këtu i para. E fëruam neve këtu, zbësën dhe të pushtë. Ka në rush, ka në vjenë dhe në gjokas, kam punë në gjokas. Patate, pepeka, domate, qep, që në vojë ka shtipia. Kujtoj fshatin të gjallëruar, me dashuri, duheshin njerëzit njëri me tjetrin. Kur vinin ato festat të vitit të ri, të pashkët, mblidheshim, shtëpi më shtëpi këndonim. Sot janë një 5-6 plejtë të shkretët, presën beharin, të vinë fëmija, që të kënaqen një qikë. Shati sot janë larguar. Jo, e s'ka arini. Janë larguar të tërë, ca plejtë janë. E vinë beharë këta, këthejnë qikën. Ka pasur rreth 400 ca banor. Në familja përsisht? Në familje kënë 50 familje. Po, si u bë kjo fshati? Fshati është bërë në viti në 67. Nga erdhë njerëzit këtu? Pjesa me madhe kënë nga fshati lashtë. U me di që vjetë që i thonë. Me prijarë dhe rumake që i thonë, u me li. Pastaj erdhën këtu, pjesa me madhe kënë të ardhur vejë. Rështuan këtu. Kjo pjesa këtej kjenë vëndalij. Në migracion. Ska asë një të mërmallit që kështë një fëmi. Mungesa e ujtëpishëm në këtë periud ishte një problem tjetër ngritur prej tyre. Me urat më gjatë, dhe të një s'ka mund. E shmgjurë. Kepa të lakë, kepa kështu ujske. Po si a bëni? Shte be, mi jam bushu në një kovë. Kemë kazanë lartë të banjë ose kemë marrë në jo djetë kontatë. Ashtë problem. Ashtë problem se është me pakicë. Po ujë në pishëm si e siguroni? Ja, na i ujë me që vjenë, pritet. Ujë në kemi lumë atje në picarë, gurri thonë. Që jo ne të furnizoheshi me ujë, për gjithë Gjirokastra, për të futesh në tubacion furnizohesh Gjirokastra. Jo ne. Të ashti, njerë vjen, njerë potisin, potisin sahatet, nuk potisin njerëzit, do pini muj. Banorët e fshatit Humelicë jetojnë kryesisht me të ardhurat nga familjarët që janë emigracion dhe sektorin e buqësis. 24 vjeçaria Buqe Muka është certifikuar zyrtarisht e paramjeshtre artizanati nga dhoma kombëtare zejtarisë me motivacionin përçimin e traditës artizanatit tek brezat e rinj dhe për kontributin e saj 15 vjeçar në këtë sektor. Artizania Buqe Muka është certifikuar zyrtarisht nga dhoma kombëtare e zejtarisë si mjeshtre dhe nga qarku Gjirokastër është e para artizane që merr këtë titull. Në një rrëfim për mikrofonin e RTS Gjirokastra, Muka shpreh se gjatë testimit për marrjen e titullit ka promovuar një gjelek nga kostumi tradicional gjirokastrit, duke nxjerrë në pah vlerat tradicionale që mbart qyteti Gurt. Marrja e titullit sipas Mukës vjen si shkak i punës shumë vjeçare, si pjesë e artizanatit dhe si promovuese e këtij aseti të traditës popullore vendase tek brezat e rinj, kryesisht tek xhënësit e shkollave. Ajo mes emocione shprehet se është privilegj dhe vlerësim marrja e këtij titulli dhe është rrisi për Gjirokastrën.
Misioni artizanes Muka është që tradita e zejtaris të mos humbas, pasi ka perspektiv për të ardhmen, kryesisht për gjeneratat e reja. Vitet janë të gjithë vitet që unë kam në, si të thuash, zyrtarisht ose e deklaruar në këtë fush. Të paktën në dhoma e kombëtare ka një standard që të duhet kesh 10 vite. 10 vite, ti vërtetosh këto 10 vite. Plus që ti jesh angazhuar në shumë aktivitete. Fatmirësisht, kam qënë e përfshirë në aktivitetet që t'ka organizuar Tit Gjirokastra, Bashkia Gjirokastër, Bashkia Sarand, Bashkia Tepelen, Bashkia Përmet, që kanë qënë një, si të thuash, një support duke më evidentuar ose duke më qënë pjesë e aktiviteteve të tyre. Dhe nga qëndra kombëtare e veprimtarive, e thënë nga Ministri e Kulturës, përsëri kam qenë pjesë në Bashkinë Delvin, përsëri kam qenë pjesë dhe duke qenë pjesë e gjitha këtyre aktiviteteve ishte një vlerësim nga ana e këtyre që më kanë marrë në aktivitete dhe ata vlerësuan si fakt kryesor. Testimi nuk ishte vetëm qëndistaria që unë prezentova në fillim, por u përmblodhën shumë detaje. Një ndërto që mund të ishte plusi për mua tek dhoma kombëtare ishte përcjellja e traditës tek brezi i ri. Aktivitetet që unë pata me DRTK-n dhe shkollën Giuseppe Graz, duke mësuar diku tek 16 vajza, të mësonin hapat e parë të qëndisjes dhe të njiheshin me traditën gjirokastrite vendase. Kjo ishte një plus, një ndër pluset për certifikimin. Jo vetëm qëndisja si qëndisje, po dhe ideja e përcjelljes të breziri ishte plus. Dhe ideja e të paktën, unë kur u prezentova atje, u prezentova dhe me një pjesë të veshjes popullore, gjirokastrite dhe përmetare. Dhe ideja që për të përcjell traditën përsëri të veshjet popullore, ishte përsëri plus. Si qenë reagimet nga komisioni përkatës? Pozitive, normale, pozitive, shumë pozitive. Po juve duke qenë se një e para që jeni tituluar me këtë gradë nga instanca më e lartë e artizanatit dhe e zejeve, si ndje? Po tani, si ndje, është normal e vlerësuar, duke qenë që është, si të thuash, deri për momentin titullimi i lartë. Po ka akoma, ka fazat të tjera, kjo ishte një ndër fazat. Komiteti i Veteranëve dhe Pushteti Vendor kanë përkujtuar sot heronjtë e popullit Çerçis Topulli, Muzafer Asjeri, Bulen Aipi dhe Persefoni Kokëllima. Në një ceremoni përkujtimore u risoll në vëmendje i gjithë kontributit tyre për lirinë e Shqipërisë. Një tjetër ceremoni përkujtimore është organizuar ditën e sotme edhe nga Komiteti i Veteranëve të Lançit në bashkëpunime Pushtetin Lokal e Vendor dhe familjar të dëshmorëve. Edhe për heronjtë e popullit Çerçis Topulli, Muzafer Asqeri, Bulen Aipi dhe Persefoni Kokëllima. I faleminderit në radhën e parë bashkisë, prefekturës së Gjirokastrës për organizimin e kësaj përkujtimore të gjagjajt ton Muzafer Asqeri. Muzaferi ka qenë një nga të parët e Lëvizjes Nacional Shqiptare. I ishte sekretar i përgjithshëm për anën e problemet ushtarake të organizimit të njësiteve guerile. Më vonë ai u burgos në shumë burgje, në Berat, mori pjesë në rrugën Brezhda-Berat, bashkë me Qemal Safën, me shokë të tjere, të cilët u arratisë në burgu Beratit, ditën që erdi Italia fasciste dhe pushtoj Shqibrinë. Nga Berati në Gjirokastër ka ardhur vetëm me këmbë, maleve të Dropunipun. Në shtuin që Muzaferi që e betuar për shlirimin e vendit nga nazi fashistët dhe pushtuesit e huaj. Komiteti Veteranëve të Lançit, Gjirokastër e cila mulon dhe bashkit Libohov e Dropull, organizon sot këtë aktivitet simbolik ditën e rënjes së heroit të popullit Muzafer Asjeri. Sot përkujtojmë gjithashtu rënjen e heroit kombëtar Çerçis Topulli, por dhe të dy heroinave Bule dhe Persefoni.
për arsye të vendeve të cilat janë të shenjta dhe këto shenjtëri sot nuk ekzistojnë për arsye të punimeve që bëhen para bustit të Muzafer Asjeriut, për ulemi me respekt për të tria këto ngjarje. Është ditë e veçantë për arsye se ka përfaqësi nga familje të dëshmorve dhe pushteti vendor. Në bashkëpunim me këto familje dhe me pushtetin vendor, ne vazhdojmë të realizojmë aktivitete simbolike dhe shumë emocionale. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur nga gazetarët tanë për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi bashkë me Ruta Kofshin.